diçka ka një veçori, diçka Prizreni që bëhe bën me qenë ka që vizitu? Veçori shumë ka vendi turistik edhe që ba pat e shishëm. Po thu që arsia kjo? Po, mese. Mirë shumë, së di, pëshin e dhe vetë, ndo këtë si mirë është. Po e shën një gjallëri shumë të madhe në qytetë? Po, ka. Qka po e bën me u vizitu ka të shumë? Po, ndukët si mërgjimtarë kemë pak ma shumë tash, edhe vendat si dalim edhe kështu. Kanë ardhë mërgjimtarë në familjen e juja po ende? Po, krejti kemi jashtë, me djallë, me djemë vlaznive, gjithë familje jashtë. Sa pi ju mërmali? Shumë, shumë. Vinë qdo vite, vizitojnë, bilim djalli vjen 3-4 arë në vit më na vizitu. Më ndoni rikëthimin Kosova jo. Haj zotin arrujt, vetëm për ditë vere, po. Pse po thuk shto? Po, shka po disë, nuk përna pëlqen. Ta shë sa vite jetani në Zvicër? Që 3 vite. Që 3 vite? Cilat ka qenë arsye që... Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Faktikisht nuk kemi ardhë shumë heret, kemi ardhë pak vonë. Pak vështirë për me gjithë vendet, po mirë shumë. Pra jeni në Mërgev? Po. Në cilin vend? Në Belgjik. Ta shë sa vite? 25, 6. Qësh po i kaloni këto ditë në Prizren? Shumë mirë, shumë mirë. Qka ka një veçori, diçka Prizreni? Në banoj këto, një banoj në Gjakove të mjë marë për... A po, keni ardhë për vizit. Qka për ju tërhek ka të shumë në Prizren? Se po shojmë shumë... Prizreni si Prizreni, është gjithmonë vani bukur, është ka qenë gjithmonë i mirë. Qytetin e Prizrenit i bënë sëpse kjo është kryo qyteti shpirtërori shqiptarve. Pra të arsye edhe e ndinë vetën më mirë se çdo qytet tjetër. Po ju për vete, delni shpesh në qytetin e Prizrenit? Çdo mbrëmje dal. Çdo mbrëmje? Çdo mbrëmje dal me familje, dal me vllahun. Si pikës po vendi jo, në vendi Kosovës, do të më dartë, ka mrekullina, ka gjithçka të mirë, në rregull. Është një qytet antik, i vjetër, ka gjana shumë të interesante, cilat duhet mi vizitu çdo kush që vjen, sidomos që vjen Kosovë, mas me orë Prizren është dami madhë. Apo e bëni gjallërin më shumë të ju mërgjimtarët? Po e si më të thonë, kam jetë emni mërgjimtarë, po ne jemi vendas këtu. Po, realisht në vendin e juj po veni. Ka të shkojmë prapë se prapë në vendin tonë jemi. Do të kanë shty me shku në mërgjim? Sigurimi, shëndetësia, këto. Po, qka po e bën këto ditë vere, Prizrenin ka që të frekuentum, se po e shumë një fluks të madhë të njerëzve? E bojmë na. Mërgjimtarë të frekuentum? Normal. Me mërgjimtarë është Prizreni, Fyturana, dhe është pa mërgjimtarë nuk ka... Jo vetëm Prizreni, po përgjithësi Kosova. Po qysh po e kaloni, edhe qka me ndani që është veqëria Prizreni, që e bën me qenë ka që të frekuentum, përveç juve, po shojmë edhe shumë turista. Është vend antik, normal. Ta një turistik u konë Prizreni, ma e preferune. Edhe ka më konë, më sarro. Edhe ka më konë. Jam mërgjimtar, për ndryshevi nga Struga, një qyteti bukur, po ka që i bukur si Prizreni. Keni ardhë veç për vizit në Prizren? Për vizit ke motra. Ta shë sa dit jeni në Prizren, apo vetëm sonte? Dite e dytë.